Publikoi video në TikTok me celular në dorë duke ecur me 250 km/h e pëson keq 21 vjeçari. Policia Tiranës ka arrestuar një 21 vjeçar pasi ai publikoi një video në rrjetin social TikTok ku filmon të veten duke shkelur rregullat e qarkullimit rrugor e duke vënë në rrezik jetën e tij dhe të përdoruesve të tjerë të rrugës. Bëhet e ditur se Iriu me inicialet ED 21 vjeç u ndalua në bulevardin dëshmor të kombit, i cili, si duket, nuk ishte as leje drejtimi. Gjatë testit të krye, rezultoi se 21 vjeçari drejton të mjetin në efektin e lëndve narkotike. Në video në publikuar në platformën TikTok, Iriu mund të shihet ndërsa parakalon automjete të tjera me shpejtësi të normave të lejuara ndërsa në dorë mban celularin dhe nuk ishte vënë as ripin e sigurimit.